Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kem vet fjalët e autorit Shejhul Islam Ibn Taymiyyah, Allahu mëshiroft. Kur flet për disa prej tiparave dhe virtyteve të larta që i kanë Ehlu Suneti dhe kem bete fjalet e ti ku thot o jedinune bi nasihatin lil umme dhe këshillimin për umetin e konsiderojnë pjesë të fes o qëllimi jedinune është se Ehlu Suneti pra e adhurojnë Allahu subhanahu teala e llogarisin si ibadet që i afron të Allahu subhanahu teala si pjesë e fes me cilën e adhurojnë Allahun këshillimin të umetit pra ndaj gjithë umetit. Dhe ka nërë tekstet shumë të po prej hadithave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam cilat në nëzisin dhe në inkurajojnë për një gjithë këtil. Dhe të regojnë se e gjithë feja vërtitet dhe silët rrët këshilës, rrët këshilimit apo nasihatit që shumë e shpjegu me poshtë edhe kina mi përme pra hadithet. Po kjo është rruga cilën e ndjekin, është rruga cilën e ndjekin Ehlu Suneti, apo do të thonë është pjesë e fes, ose është rrugë cilën ata e konsiderojnë që është pjesë e fesë e tyre. Pra këshillimi, me i bën nasihat, pra me i këshillu umetin islam në përgjithësi, dhe kjo pra është një gjë që atë me cilën ata e kanë si akide, si bindje, dhe e konsiderojnë si adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Këshillimi ndaj umetit ka mundësi që dikush pa me kanë me këshillu umetin apo me pas nasihat ndaj umetit, do thotë shkaku se arsyeja që e shtyen drejt kësaj mos jetë adhurimi ndaj Allahut subhanahu wa taala. Mirë po ka mundësi që a i gjë që e shtyën drejt kësajnat me qenë gjelozia, apo frika që mundet me ndonë ndo një me pas pasoja në dëshkime për këto, apo do thotë arsyeja që e shtyën drejt kësaj mund tjetë që ai pra ka për qëllim që të stoliset me morale dhe virtyte të larta, për meselave dëshiron pra me ju sjellë dobi muslimane edhe arsyeja dhe shkaqe tjera. Mirë po, Ehlu Suneti këshillimi ndaj umetit e bëjnë si qërsa më lartë si adhurim bindje ndaj Allahu subhanahu wa taala dhe fe me cilën ata pra i nështrohen dhe i binden Allahu subhanahu wa taala. Dhe Ehlu Suneti këtë e konsiderojnë si pjesë të fesë për shkak të fjalëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka në të sahih muslimit që transmetohet prej Temime ibn Ausit Dari radiallahu anhu i cili thotë po të regon që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë edinu nësiha, feja është nasihat, dhe këtë ka përsëri tri herë. Pasaj sahabët e kam pyet limen ja Rasulullah, nasihat në raport me kanë o i dërguar e Allahot, ka thonë lillahi, për Allahun, o li kitabihi, për librin e ti, o li rasulihi, të dërguarin e ti, o li e imet il muslimin, o ammet i him, dhe për priset e musliman edhe masën e gjertë të tyre. Pra nasihati për Allahun, bëhet kur ti do thot je i vërtet i sinqert në kërkimin e arritjes drejt Allahut subhanahu teala. Pra qëllimi është që ti fen tonë, adhurimin tonë, qëllimet tua, njetët e kështu me radhë i bën sinqerisht për Allahun subhanahu teala. Kurse nasihati për të dërguar Allahut subhanahu teala është që ti pra mi besu atij edhe me kani sinqert në ndjekjen edhe pasimin e tij. Si dhe mi praktis bidatet. Pra mi u bind për nga meri sallallahu dhe të thot me u largu prej atyre gjërave që i ka ndalu për nga meri sallallahu që i ka ndalu për nga meri sallallahu. Dhe kjo gjithashtu kërkon që ti me mbrojt fin e Allahot me cilin ka arë për nga meri sallallahu. Për këtë arsye pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po vazhdon këtë hadith fatu li kitabihi dhe me pas nasihat për librin e Allahut. Çfarë do thotë me pas nasihat për librin e Allahut? Pra që ti
me ja usharu njerëzve, pra me ja usharu njerëzve që Kurani është libri Allahut subhanahu wa taala. Kurani është fjala Allahut, që Kurani ka zbrit prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe do më thonë nuk është i krijuar dhe që është obligim pra mi besu lajmet që kanë orë në Kur'an, mi zbatu ligjet e dispozitat e Kur'anit, pra këtu mi asharu njëzë, po gjithashtu po thot njeri do të mi besu këto gjëra edhe në vetën e ti, për e kësaj pra besimtarit do të edhe me lezu Kur'anin, po më kani për kushtum në lezimin e Kur'anit, me marë Kur'anin si gjykatës në qështjet, po më spajtime që i ka me tjerë, ato gjëra që Kurani i konsideran si të lejuar edhe kë ti konsideroj të këtila, po ashtu gjëra që Kurani i konsideran si ndaluar edhe kë, po ti pranoj edhe ti besoj si të këtila. E kështu më radhë, pra, qështje që janë prej nasihatit në raport me librin Allahut me Kurani. Gjithashtu dhe thot me njeriu do të ketë nasihat ndaj prizve të muslimanve, ndaj prizve të muslimanve. Do thot, e imet unë muslimin që ka nërë në këtë hadis, pra pesat udhëhecit e muslimanve, përshihen të gjitha ta që Allahu subhanahu wa taala ja ka saktuar një përgjegjësi, një detyr, pra një qështje për qështje të muslimanve që ata me konë udhëhec të saj. Pra e është imam, është udhëhec në atë qështje. Edhe këto e dim pra që kemi në rase kër imami, pra pisi është imami përgjithshëm, prisi përgjithshëm, qysh është kryetari i shtetit. Apo dhe thot kemi imam të veçant, si që është prisi, pra kryetari i qytetit, apo ministri, apo drejtori. E kështu më radhë dhe thot imamat e gjamive edhe tjerë. Mirë pasaj përket dhe thot atyre që janë prisat e shtetit, atëherë do të kemi pra nasihat në raport me ta, për qëllim është që të thotë të bindi me atyre, me urnat e tyre, përveç në rasët kuna urnojnë për mëkat, atëherë s'ka bindi edhe i tyre dhe të mos ngritemi kundër tyre, të mos shohemi në kënë ngritje kundër tyre, kështu më radhë. Dhe pri prisave më të rëndësishëm të muslimanve, më madhështor të prisave madhështor më të rëndësishëm të muslimanve, konsiderohen pra dietarët. Konsiderohen dietarët. Dhe cilja do tjetë nasihati i muslimanë në raport me dietarët e muslimanëve. Pra nasihati në raport me ta do tjetë që ne t'i përhapim do thotë të mirat e tyre dhe jo të këqijat e tyre. Pra t'i përhapim të mirat e tyre dhe të heqim dorë dhe të ndalojmë do thotë të mos i përhapim të metat e tyre. Po ashtu do të kemi të përkushtuar edhe të kushtojmë rëndësi të madhe që ata të jenë, po t'ia qëllojnë gjithmonë vërtetës, të jenë në krahun të vërtetës. A kjo arrihet duke i udhëzuar ata, duke i këshilluar aty ku gabojnë, edhe duke i sqaruar gabimin. Mirë po kjo do të jetë në një mënyrë ose metodë, po të aplikohet ajo metoda që të mos cënohet deri tyre. Do të mos ullet vlerë atyre në sytë e njerëzve. Nga se, do thot me i këshilu djetartë edhe mi të regu gabimet e tyre me një mënyrë ose metod që e ullë, e cenën edhe ullë pozitën e tyre, vlerë e tyre në sytë e njerëzve, atëherë kjo shkakton një dëmë shumë të madhë. I shkakton dëmë të madhë në përgjithësi islamit. Nga se masat e njerat njerëzve, masat e thjeshtë, do thot kër i shojnë djetartë që po e shpallën dhe po konsiderojnë njëri tjetërin si të devijuar dhe të humbur, atër djetarët binë në sytë e këtyre njerëzve, pra binë në sytë e njerëzve thjeshtë, masave gjerë, pa nuk kanë respekt, nuk kanë pasaj vlerë në sytë e tyre. E dhe thojnë, këta djetarët, të thotë qështë e atyre e qenkat që ata vetëm po e refuzojnë dhe kundështojnë njëri tjetërin, edhe po e shpallën njëri tjetërin devijuar. Edhe kjo është pallë tjetër i devijuar, tjetëri ja këthen, thëtë edhe, do thënë që kjo është i devijuar, edhe në këtë njërë, po kjo është logika me cilin logikojnë masat e gjera, na nuk e dim se me cilin është e vërteta.
Prandaj nuk e pranojnë pasaj mendimin e asnjërit prej tyre. Mirë po nëse dietarët e respektojnë njëri tjetrin, edhe se cili do thotë të ozon tjetrin, pra vllahën e tij pi mesën e dietarëve, këshillon edhe ozon në mënyrë të fshehtë, nëse ai gabon, pra e këshillon në mënyrë të fshehtë edhe ja përmirëson gabimin, kurse do thotë para njerëzve e tregon haptazi cilë është mendimi i saktë, atëherë kjo është pra ajo këshilla më madhështore që mundet, ose nasihati më madhështore që mundet më jep dietarëve të muslimanëve. Dhe pastaj në fund pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë që Islami, pra feja është edhe nasihat për masat e gjerat muslimanëve. Po çka do thotë për masat e gjerat muslimanëve? Ose në përgjithësi do thotë për musliman, për umetin islam, pra që ti të kesh shpirt edhe brendësia jote tjetë e pasër e kulluar në raport me besimtarët, tjetë e pasër e kulluar në raport me besimtarët, pra që ta pasrosh brendësin tane, zemrën tane, edhe ajo tjetë e shëndosh e pasër prej urrejtjes, prej zilis, prej smires, prej mlefit, armiqësis, e kështu më rrath. Pa tjetë një zemër e pastër, e dlir, e kulluar, e cila gjithmonë përpiqet edhe shpejton që mjë sjell dobi edhe hajrë muslimanve. Si dhe, të thot, përpiqet edhe shpejton që me largu dëmet edhe të këshijat prej tyre. Pa kynë nasihat në raport me muslimanet është në mbështetet në dy gjëra. Të thot, në dy qështje, ose në dy baza, në dy themele. E para është që pra vrenësia jo të tjetë e pasër pej orejtis ose mashtrimit në raport me ta mos mi mashtru, ata mos mi të rastu. Edhe dyta është me dhonë mundin tanë që mi ndihmu atyne. Për këtë arsye kurdo që dhe thotë qëllimet edhe synimet njëti ti në raport me muslimanët është i përzir, pa nuk ka njëtë pasër, nuk ka njëtë kulluar, atëherë personi këtin nuk ka nasihat në raport me musliman. Ai që do thot njëti edhe qëllimi i tij është i pastër, i dlir, mirë po nënën tjetër është neglizhent sa i përket pra dhënjes së mundit edhe përpjekjeve që mi ju ndihmu aty, edhe kjo është për shkak neglizhencës së tij llogaritë që nuk është treguar i sinqertë edhe i qeltërt pra në raport me musliman. Po nasihati në raport me musliman që në kanë që ti me dhonë mundin tonë përpjekjet e tua që mi ju bo dobi atyre duke pas zemër brendësi edhe shpirt pastër të kulluar në raport me ta, pa që atyre mi audosht hajrin edhe që ata pra mi përfshi e mira, pa mirësia, hajri edhe me urejt për ta, pra mos me dosh për ta të keshën shërën, pra mos me dëshiru për ta që ata do thot me, me prek ose do thot me përshije keqja, dami e kështu më radh do thot pi gjërave, po ashtu do thot kjo të rëgën do thot që mësimtari do të me kanë i ciltërt, pa nasihat me kanë i ciltërt, i sinqert në raport me muslimanet, edhe këtu hyn edhe këshillimi sinqert, po mi edhe në tyne një këshill të sinqert kur ata ka nevoj që të mi këshilu. Qysh ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmetohet në sahihin e muslimit prej Abu Hurajres, hakul mu'mini alel mu'mini sitt, drejtat e besimtarit ndaj besimtarit janë 6. Prej tyre përmen, wa idha stansahaka fansah lahu, nëse kërkon këshill prej teje, atëherë ti jep një këshill të sinqert. Po nëse të pyet për një ndonjë çështje ku kërkon këshill prej teje, atër do t'jesh i sinqert në raport më tonë, në raport me këtë këshill që e e patina. Në musnede ima Mahmedit, pejgamberi sa më thotë, mojë dha stanë sa ha, aha dukum, e khahu feljan sa ahlihu, kur dikush për juve, kërkon këshill për i vla ati, atër, ajle të regoti sinqert në këshillën që e e, pra nëse din që ajë qështë e për cilën po të pytë është e mirë për tonë, nga dhe gjitha aspektet ka hajrë, ka mirësi, atër, këshillaje që me ndërmarë atë qështje, ose me vepruat atë vepër, ose atë qështje, ose është biznes, apo gjajshën me këto. Nëse e din që ajo është e dëmshën për të atër, të rëgaj.
që është e domshme dhe nuk lejohet, duhet të jesh po i sinqert, duhet të jesh i qiltërt në raport me besimtarin. Nëse e din që ajo që është e ka dhe domë dhe dobi, atëherë duhet me i këshillu, duke e tregu, do thotë se cila është ana që i sjell e dobishme, që është e dobishme, por ta është ana që është e domshme, pastaj do thotë me i tregu me matë domin edhe dobin me peshu cila është ma e domsh ma e dobishme ose ma e domshme për ta dhe mi asë këto gjëra. Pandaj i Khatabi e vërtet i mirë betali Allah më shërof thot va nësihat të usëm madinën më islamen nësihati quët fe edhe islam va dinu jakau ale l'ameli kema jakau ale l'kohl thot edhe fjala fe e përshin si veprën ashtu e përshin ashtu si që e përshin veprën e përshin edhe thënjen pasaj thot vajhje fardu kifa jetin jegjëzi u fihi ose jujëzi u fihi me nkame bihi o iskotu anil bakin për këtë asyje thot këshila ndaj besimtarit pra me idhon këshilë sinqert është farz kifaje nëse dikush e kryen këtë atëher bjen obligimin ndaj tjerve pasaj thot o nësihatu lazimetun ala kadri taati idhe alimen nasihu ennehu juqbelu min wa amina ala nefsihil me kruh thot edhe nasihati këshila e sinqert taj besimtarit është dëtyrë për në basë mundësis, ajë sa ka mundësi njeri ju, nëse ajë që e pëshilën e din që këshila pranohet prej ti, edhe është i sigurt për vetën e ti që nuk e godet do një keqe, a një gjë e oryrë. Fejnë khashi e alen e fësihi edhen, fe hua fisa. Nëse friksohet për vetën e ti që mundet më e lëndu, më ndonë do një e keqe, e kështu më radhë, për shka këshila, sa dherë thata e është i lirë, edhe mos më dhon këshillën. Është i lirë edhe mos më dhon këshillën ose më dhon edhe mi do thot mi u ballafaqu edhe mi mu tregu i durushëm ndaj lëndimeve që mundet mi ndodh gjatë këshillimit. Pra po e shohim që këshilla ose fjala nasihat pra çen ka fjalë për mbledhse. Fjala nasihat çen ka fjalë për mbledhse që i përfshin këto bazat e fesë. Edhe i përfshin degët e fesë. E përfshin të uhidin dhe i përfshin ato që quen malumate, mardhënjët, raportet mes njerëzve. Muamelate, do thonë, mardhënjët edhe raportet mes njerëzve. Për këtë arsye e pon që për jamesëm bëllat e dinu nësiha. Feja është nësihat. Pra për jamesëm e kufizoj të gjithë fin në fjallin nësiha. Ka se qërsham, në realitet, fjalla nësih është me ba diqka në form të kulluar, të pastër, në formë të sinqert. Pra, qërsa me ka një fjallë të tua dhe veprat të tua sinqerisht për Allahun, gjithashtu veprat të tua të jenë të pastër të për Allahun, edhe kjo e përfshin ose e përmban e vetën e saj që kur të themi që tjetë vepra pastër për Allahun, pra që tjetë edhe si pas sunetit pejgamberin, pra ta pasaj pejgamberin sonson. Për këtë arsye, pra, besimtarit do tjetë i sinqert në pasimin e Kur'anit edhe vazhdimisht pra tjetë i sinqert në pasimin e sunetit për jam e sëmë edhe pra të adhuroj Allah subhanallahu te bindet duke ja dosh hajrin duke ja doshur të mirën umetit duke ja doshur të mirën umetit pra nasihat është diçka që është e kulluar andaj në rabesh shuan thuhet hadha shej unë nësih kjo është një gjë nësih, pra e pastër, e kulluar, që nuk është përzirë me ndonje shibel, ose me ndonje papastërti, apo me ndonje, do thot gjë që e bën ato të ndytë. Pra ndaj, të kesh nasihat, në raport me umetin, është që t'ja udosh atyre hajrin, t'ja udosh atyre hajrin, t'ja udosh atyre mirësin, dhe këtë dashuri tonë, pra të mos kjo dashuri e jotja të mos përzihet me asgjë tjetër, po të mos jetë e njollosur, të mos jetë e përzihet e papastër. Mirë po, pra ti duhesh që pra ti udhëzosh ata drejt hakut, vërtetës, udhëzimit, që është thamë, ja udhëzosh hajrin, mirësinë aty në të punosh shumë këtë drejtim, përpiqesh, pra se ti përmirësosh ata, pra të bashkëpunosh me ta në punë të mira, në devotshmëri, edhe në punë të mira, dhe mos me bashkunu pra në harame dhe në armiqësi, e kështu më radhë pra nasihati
Pra Ehlu Suneti kanë nasihat, pra kanë pjesë të fesë, adhurim me cilin e afronë Allah subhanahu teala, që të ke nasihat për këtë umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pa përshtim. Qofshin ata njerëz më të veçantë apo do thotë masat e gjera. Po, sa i përket çështjeve të fesë, çështja më lart duke u ulzuar, duke i orientuar, duke i mësuar, duke i nxjerrur prej gjërave që mundën pra të shkatrojnë ata, do thonë duke e dhënë mundin dhe përpjekjen në këto çështje, duke i dashur umetin. Po, do thonë gjithashtu duke dashur për ta që do thonë natyrat ju vinë të mira, do thonë të kenë vetëm dobi, mirëqenje. Edhe në çështjet e fesë, edhe në çështjet e dunjas, pra në përgjithësi. Kjo është pra rruga, ose kjo është një vërtet i lartë cilën e kanë Ehlu Suneti. Edhe pejgamberi sa më pej gjërave që i o ka marë, pej gjërave që i ka detyru sahabët më zotu, pa më kërë ja ka dhonë bejan pejgamberi sa më pej gjërave që i ka detyru sahabët që me adhon bejan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është ka thonë më nushu li kulli muslim, pa ju në zëtu para pejgamberi sa më që të tjenë sinqertë, qiltërt në raport me gjdo musliman, që është transmetu të Bukhariu dhe muslimi. Nëse dikush mundet me parashtru pyetjen e me thonë cila është peshorja nasihatit, cila është peshorja që njerit këtë nasihat për umetin, atër përshorja është ajo që nga ka të regu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Që ka thonë, la ju'minu ahadukum hatta ju hibbe li akhihi ma ju hibbu li nefsi. Askush për ju është nuk ka besuar dheri sa ta dënë për vlaun e ti atë që e dënë për vetën e ti. Padaj nëse ti silësht në raport me njerës në këtë mënyrë, që është nga ka mësu pejgamberi, sa ma të dije se kjo është nasihati plotë, sinceritetet dhe qiltërsia plot që e ki në raport me umetin. Prandaj para se ti të cilësh në ndonjë formë apo mënyrë të kesh ndonjë raport marrëdhënie me vëllahun e tij, me vëllahun tënd, atëherë më ndarë rrethojnë. A ke shef që a ke dëshirë që ai të cilët këtë mënyrë me ty? Nëse nuk ke dëshirë dhe nuk e pëlqen që ai të cilët me ty në këtë mënyrë, atëherë edhe ti domthon mos osilmeton në këtë mënyrë. Mos osilmeton në të njëjtën mënyrë. Pra këto, Shehu Islami Ibn Taymija, Allah më shëroft, në këto fjale, pa, edhe ato më herët që i kemi shpjegu, edhe në këto cilat, sa po filluam i shpjegu, pa në esë qëronë rrugën e Ehlu Sunetit dhe gjematit në raport me muslimanët. Pra në kaluar, ose në deset e kalume, e kemi shpjegu edhe së qëru fjallët e ti, po se cila është menhegji, po rruga e Ehlusunetit në raport me prisat, apo me ata cilet, do thot, e marën përsi për udhëheqësinë e muslimanëve. Pasaj kemi shpjegu fjallët e autorit që kanë bëjnë me rrugën e Ehlusunetit, saj përket urnimit për mire dhe ndalimin nga keqja. Po se është menhegji ti në raport me mëkatarët, në raport me bidatxhijtë, kështu më radhë, edhe me tjertë. Dhe para se me vazhdu, mi shpjegu edhe fjallet tjera të Shehull Islami në këtë qështje, tu du të atërheshim vretin për një fjallet cila është përhapër në këtë kohë, e që është fjallet, se thënja disave që në këtë kohë ne kemë nevoj për një akide selefie dhe një balafaqim modern, balafaqim të rritë kësoj kohë. Këtë fjallet kanë thonë disa prej njerëzve që jetojnë këtë kohë. Mirë po, kjo fjallë është gabim në adresë të selefusalih, do thonë të selefit, gjeneratëve të parat, mirat, muslimanve. është gabim në adresë të akidës e selefit, po gjeneratëve të parat, muslimanve. Nga se fjalla, që thonë ata muajgjehe asrije, balafaqim bashkohor, kjo është një fjallë shumë përmbledhëse. Qka është për qëllim balafaqim bashkohor? Nëse është për qëllim, nëse përmes kësaj fjale janë përqëllim mjetet bashkohore, treja, moderne, që janë zbulun këtë kohë, që kanë të kaluar, për shembull, kasetat, edavetit,
broshurat, do në refuzimet, pastaj vendet ku janë hapë, do thot, ato vendet zyrat për meselave, është bërda vetë, tash për shambull, që janë këto mjetet e reje për mes rjetëve sociale, kështu më radhë, atë kjo është e sakt. Vese, sa i përket këtyre mjetëve, që quen vasajlë në gjuhën arabe, këto njerës, do thot, janë të lirë me vepru, edhe me zgjeru rrethën e veprimet e tyre, do hon deri sa do që të zbulohen të reja, do hon mi shfizu ato për davet. Mirë po nëse për qëllim me balafaqim bashkore ose modern, është që ne me shpik loje tjera të refuzimit ose të kundërshtimit. Atër kjo nuk është prej, pra me shpik loje treja për refuzimit dhe kundërshtimit që nuk janë prej menhegje dhe akides e selefet, për shambull mu balafaqu me presit me rrugë treja, metoda treja, që nuk janë prej menhegje të selefet, atër kjo është kundërshtime me rrugën e selefet. Dhe është kundërshtim pra me akiden e Ehlu Sunetit dhe Gjematit. Ka se pjesë e akides e Ehlu Sunetit dhe Gjematit është edhe mënyra, metoda se si ne duhet të sillemi, se si duhet jetë raporti jonë, ose do thot sillja jonë në raport me mëkatarët, në raport me bidaxhit, po gjithashtu në raport me prisit, edhe me dietarët, edhe në raport me gjithë njerëzit, që është shpjegun të rritar. Prandaj, obligim këto është të thuhet ose të mjaftohet të me pjesën e parë. Po në këtë kohë, kem nevoj me ju rikthy akidës se lefie. Kaq. Dhe mos me shtu fjallën edhe një balafashim i ri. Nga se akidja se lefet i ka përshit të gjitha mënyrat, të gjitha pjesët, të gjitha metodës se se ne të thot për mes tyre i kundërshtojmë edhe i refuzojmë të thot besimin edhe akiden e njerëzve të humbur, njerëzve të bidatit. Prandaj nuk ka nevoj me siel diçka treni, diçka moderne, saj përket balafaqimit për meselit ne i kundërshtojmë pra rrugët e bidagjive. Pra nuk ka nevoj me pru diçka treni që bjen kundërshtim me rrugën e të parve tanë, pra rrugën e selefit. Ka se qështë tamë, nëse dikush thot kem nevoj për një balafaqim të ri modern, atër këto mundën me hi edhe forma treja, saj për këtë, do thonë që janë zbulu dhe në shpinë këtë kohë, ose që i shpikë njerëst, edhe i sajoj njerëst, të thotë cilët e quen vetën më shtehidun, pra njerëst cilët janë dhojnë i shtehad në këto qështje. Prandaj, me thonë këtë fjallë, shumë në mjërtë për mbledur, të thotë pa detajizuar, kjo është gabim në adresë të selefet, nga bim në adresë të imamve dhe djetarve të selefet, nga se akidja i përshin, qësh e kemi pa dhe prej këti librit, pra në bërë qëtë shumë akide e vasitije, pra kemi pa që akidja i përshin meselet qështit e imanit, i përshin meselet e kaderit, meselet që kanë bëjnë me sifatet, cilësit e Allah s.w.t. Kuptohet me gjitha shtyllat e fesë, po ashtu akide përshin me folë rrëth sahabeve, rrëth nënave të besimtarve, rrëth kerameteve të evlijave, akide përshin edhe me folë në meselit qështje tjera që janë teorike, pra që janë ilmije, që kanë bëjnë me do thot me besimin, me akide muslimanit. Po ashtu e kemi po që akide përshin edhe mënyrën, metodën e marjes prej Kuranit e Sunetit edhe i gjmasë se lefit. Pra që kur vjen qështja e pasimit marjës prej Kuranit e Sunetit edhe i gjmasë se lef, se lefasali, pra gjenata të parat muslimanve, atër këto nuk mundet më ndërhy logika. Rasionalja, mirë po logika e pasan tekstin. Gjithashtu dohën të akidje përshien edhe këto që jemi duke shpjegu kove të fundit. Pra çështjet e ballafaqimit, çështjet e sjelljes, raporteve, marrëdhënieve me tjerët. Po ashtu akide i përfshin edhe çështjet e akhlakut, moralit që kemi, po do thonë pe fjalët e autorit që do t'i shpjegojmë më vonë inshallah. Pra këto janë pesë gjëra
të ehli suneti që pa tjetër duhet mi ju kushtu rënsi edhe mi rujt ato edhe do thot mi kushtu kujdes të veçant. Pra ndaj nëse dikush të nëton që me largu atë që quat muajgje hapro balafacimin me njerës të devijuar, po këtë balafacim ose këtë raport me maradonjet me tjerë mundon me largu ose me nxjerr prej akides së selefut salih, atare ka promovuar ose ka sjellur një gjë të re që nuk i ka parapri askush prej dietarëve. Po para kësaj kohë nuk ka thon askush prej dietarëve që çdo kohë do të më pas në ballafaqim 3. Mirpo do thon akidia përfshin edhe raportet ose ballafaqimin marrëdhënie që do të kemë me të tjerët. Prandaj çdo kush që tenton me nxjerr këtë prej akides, atëherë ai veç se ka sjell një gjë kasaju, një risi, ka sjell një gjë të re, edhe kjo llogaritet prej bidateve. Vazhdojmë, do thotë fjalët e autorit, që vazhdon thotë wa ya'taqiduna wa ya'taqiduna ma'na qawlihi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan lil-marsus yashuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka bayna asabi'ihi. Po ashtu thot ehlu suneti e besojnë bindshëm fjallën e pejgamberit sallallasëm kur thot besimtari për besimtarin është sikur se një ndërtej solide pjeset e se cilës e mbojnë në tjetërën. Thot edhe këto pejgamberit sallallasëm i lidhë ose i gërshetoj gishtat mes ti, gishtat me zvetin, gishtat e ti me zvetin. Po pejgamberit po thot e lmu minu besimtari, për qëllim është besimtari i plot, i cili ka iman të plot. Lil mu'mini, për besimtarin i cili është besimtar, do thot, mënyrë të përgjithshme. Pra janë besimtari me iman të plot, për besimtarin përgjithsi, për besimtarin përgjithsi, janë raportet me styrë janë si kurse në ndërtesa, që pjesët e saj e mbojnë njëna tjetërën. Po për qëllimi besimtarin e parë, është besimtari me imanin e pa kufizuar. Kurse për qëllimi besimtarin me besimtarin e dytë që përmanë këtu, këtë hadith është për qëllim ai besimtar që ka pa kufizim në imanit. Ose, që që kemi shpjeguar më herët, po për qëllim është besimtari me iman plot, në raport me besimtarin i cili e ka me veti bazën, me ka me veti themelin e imanit mirë, po nuk e ka arrit plotësin e imanit. Po këta janë, sikur se raporti me styrë është sikur se ndërtesa. Ndërtesa solide. Pjeset e se cilës e mbojnë njëna tjetërën. Po kështu është pajtushmëria ose unanimiteti mes besimtarve. Sikur se një ndërtesa, i përket qështjeve të fesë, i përket qështjeve dunjas. Pra në këtë njërë ndërtesa atyre, dhe thot drejtojt edhe qëndron e fort. Pra dhe kjo është ndihet dhe thot saj përket ndërtesis që dhe thot pjeset e saj e mbojnë njën e tjetërën. Pra ndaj edhe musliman do të takin këtë raport me njën e tjetërën. Pra është obligim pra që musliman është qështë të ta malartë tjetë i sinqertë i qiltërt në raport me vlaun e ti edhe dhe thot tjetë sikur se kjo ndërtesë që pjeset e saj e mbojnë njën e tjetër, saj për këtë fesë, së besimtarit, vlati i muslimani, dhe saj për këtë dunjas. Pra i që është i fort, e më pështet edhe e forcon atë që është i dopt. Ka se edhe pjesët e ndërtesis jenë këtila, do në disa pjesë jenë dopta, disa pjesë jenë të forta. Mirë po kur ndërtesa e gjitha, pra, do thot bëhet bashk, edhe pjesët e saj e mbojnë njën e tjetër, edhe në gjitën për njën e tjetërën, atër ndërtesa e shëndron e fort, e paluhatshme. Pra ndaj, ka prej besimtare që do thot nuk e ka imanin e plot, shta ma lartë, por nuk e ka imanin e fort. Nësaj lihet i vetëm, a i do të rëzohet, do të bije. I për nëse është zbashku me gjematin e muslimane, atër a i frutsohet për mes tyre, edhe bëhet sikur se ta. Bëhet pjesë e tyre, bëhet i ngjajshëm me ta. Edhe kështu bëha ai që nuk e ka imanin e plot, forcohet me xhamatin musliman. Po ashtu ai cili e ka imanin e dopt. Po ai nuk ka mundësi që drejtohet në rrugën e drejtë, po qëndroi i fort
në rrugën e drejtë me do thot me një drejtim qëndrim të plot përveç nëse do thot muslimant e tjerë të mbështesin ato e mbajnë ato e kështu më radhë edhe pasaj për jam e son pëllot o shep bëke bejnë e sabihi edhe për jam e son i lidhi me zgishtave të ti o kështu për në gjason për jam e son atë ndërtesin që pjesë e saj dhe mbajnë njën e tjetërën pra mënyrë që tjetë ndërtes solide ndërtes e fort do thot që nuk rëzohet mirë pa do thot që pjesë e saj e mbajnë njën e tjetërën edhe me këto përshkruan pra shambullin e besimtarit pra mësëm për me për afru këto dhe për me konfirmu edhe më shumë po i bashkon me zgishtave të ti ose i po i lidh me zgishtave të ti po i gërshëton gishtat të ti ka se gishtat kur janë të ndarë janë të dopë si që tim mirë po nëse ata lidhen me njën e tjetërën gërshëton atër e forcojnë njën e tjetërën po kështu është edhe raporti ose do tjetë raporti i besimtarit ndaj besimtarit pra nëse vla e ti ka në banksi atër kështë edhe e plëtsan ato pra ajo është besimtari për besimtari është sigur se pasyr nëse ajo gjenë banksi të ajo mundohet me plëtsu banksin që është ajo nëse ka nevoj vla e ti për diçka e ndihman nëse smuhet të thot kështë kanë edhe e viziton e kështu më randë të që tha fazat apo pjesë e jetës fushat e jetës në për cilat kalon vllajti i musliman, pra besim Ehlu Suneti e besojnë këtë gjë, edhe e zbatojnë praktikisht. Po e besojnë, edhe e zbatojnë praktikisht. Pra spare që thamë, janë ciltër të sinqerë në raport me umetin, pra ata që, sidomos, pra qëllimi është ata besimtarë që kanë imanin e plot, edhe punojnë shumë, mundohen shumë, që edhe në sjellet e tyre në punë, do thotë në marrëdhëniet e tyre, në raportet e tyre me umetin, të jenë sinqert, të jenë të qiltërt. E këshillojnë umetin, e udhëzojnë, e orientojnë drejt më të mirës. Mirë, po gjithashtu tregohen edhe durushëm. Nëse antarët ose pjesëtarët e tjerë të umetit i lëndojnë ata. Edhe nëse i shohin, nëse i fundojnë, nëse i lëndojnë, ose do thotë i quajnë me emra ndryshëm, me nufka ndryshme. Ata prap dhe thote i dojnë tjertë, do në pjestarë tjertë të umetit edhe i këshilojnë, janë sinqerën të raport me ta. Për këtë arsye, disa prej se lefit, ose njëri prej djetarëve se lefit ka thënë, vë ditë të lë, enë në gjesed i kur i dha bil me karidhë, vë enë hedhe lë khalqa e ta'u Allah. Kjo fjallë për cilët që e ka thënë Zuhair bin Nu'im, el babi, Allah më shumë, ka thonë, do dëshiraje që trupi em të prihej, po pjesë, të pritej pjesë me asë gërshërt mëdhaja që jenë. Vetëm që këta njerës që janë pra ti binde në latës, ma të latin e shtronë. Po kjo ka qenë dëshira ti. Po që njerës ti binde në latës, subhanët e ala, do të ishte, do thonë që ajtë, të sprovohi me këtë gjithë, për të do të ishte shumë e lehtë, se sa të plëcoj dëshira ti që njerës të binde i Allah, së fatin. Edhe si kur trupi ti të pritej, do thonë me gërshërët të mlaja, me ato gërshërët të mlaja pjesë, prapë këtë do të prandën të, do të logariste këtë gjithë shumë të lehtë, vetëm që do thonë njerës të nështronë të binde shumë Allah, së fatin. Këtë rëngon për dashurinë e madhe që ka pas kjo për umetin islam. Për pjesën tjetër të njerëzve. Edhe Imam Ahmed Allahu mëshiroft, pra lutej në sejdë i thashte, e lutej Allah subhanahu teala dhe thashte Allahumma in qabilta min usati ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fidaan, faj'alni fidaan lahum. O Allah, nëse pranon për mëkatar të umetit të Muhamedit ndonjë sakrificë, atër më prano mua si sakrificë për ta. Kjo transmetohet në El-Bidaya wa Nihayat Ibn Kathir. Kjo tregon për dashurinë e madhe që e ka pas për pjesën tjetër të njerëzve, do thot për atë sinqeritetin, qiltërsin që e ka pas, pra nasihatin që e shpjegum të i tash për umetin islam. Po ai, ose për njerëz përgjësi, ai do thot ka
pas dëshirë që krejt njerëz të hyjnë në xhenet, pa përjashtim. Edhe nëse këto e godet, e godasin do thot gjëra që e lëndojnë, çfarë do qofshin ato? Çfarë do qofshin do thot ato gjëra që e lëndojnë, kë prap do t'i pranon të vetëm që njerëz të bindeshin Allahs fat. Kjo është në rasti kur dashuria që njerëz të jenë të ulzuar do thot triumfon mbi jetën edhe shpirtin e njeriut. Po kjo është për qëllim këtu. Edhe në këtë hadith me pejgamberi sa thon. Po besimtari i cili ka imanin e plot, ja udon hajri, ja udon mirësin, ja udon mirësin vëllezërit e tij. Ja tregoti durushëm, durimtar. Do thon me sabër të madh për çdo gjë që vjen prej tyre, që lëndimet, ofendimet e kështu më radh që vjen prej tyre, kë prap tregoti durushëm, qase ja udon të mirën aty, ja udon hajrin, po kë nuk don me monopolizu të mirën hajrin për veten. Po nuk është e din që ose nuk dëshiron që e mira ose udhëzimi të jetë monopol për të. Mirë po, don për vëllain e tij, qysh sa më lart hadithën e pejgamberit atë që don për veten e tij. Kështu është po besimtari i plot. Pra, edhe në këtë hadith që e lexuam më lart ku pra sa askush prej jush nuk ka besuar derisa ta dajë për vëllain e tij atë që don për veten e tij, pra për qëllim është ai që ka imanin e plot. Ka se dashuria ndaj vëllait ton besimtar, pra që mi ia dash të mirën atij në për vëllezërit e tu besimtar, nga njëherë është obligative, nga njëherë është preferuar, varësisht prej gjendjes. Mirë po prej gjërave që plotësojnë imanin, është që ti mi ia dash hajrin atyre. Është që ti mi ia dash hajrin, mi ia dash mirën atyre. Edhe kuptohet, kjo është për gjërave që plotësojnë imanin, mirë po nuk është prej, nuk është kusht i saksisë se imanin, nuk është kusht që e sakson imanin, ose që më konë kusht që imanin më konë i sakta dhe i pranuar do hënë të Allahu subhanahu wa taala. Pra, është vetëm gjë që e plason imanin e besimtarit. Pandaj, kjo hadith, pra, në nëzit neve, edhe në inkurajon që me ndihmu një anë i tjetërin, me e këshilu një anë i tjetërin, me konë sinqert në raport me një anë i tjetërin, edhe me përkrani anë i tjetërin. Ka nërë hadithet tjera të shumëta që flasin këtë tem. Për këtë arsye, kadhi i jadë, Allah më shërot, ka thonë, kua të mthilu në takribun i lëfëhmi, ju ridu lëhëthë, ale të auni vë të nasuri, fe jegjibu imtithalu ma hëthë alej. Të të kjo hadith është shambull, krahasim, për mesilet Allah subhanët vërtet për nga mërë son përdojnë më në parafru neve se si me kuptu ndihmën ndaj vlatë tonë muslimon. Si duhet jenë ndihma ndaj vlatë tonë muslimon. Për këtë arsye thot është shambull i cili në parafru neve me kuptu se edhe është e ka përshëllim që do thot me në nëzit neve me në stimulu që me përkra edhe me ndihmu një anë i tjetërën. Për ndaj është obligim thot me zbatu edhe me zbatu në praktik atë që për në nëzit, ose drejtë cilës për në nëzit këtë hadith. Ibn Battali, Allah më shofë thotë, wal mu'awanatu fi umuri l-akhira, wa këdha fi l-umuri l-mubaha, minët dunja, mëndumun lejha. Thotë, saj për këtë ndihmës ndërsil, në qështjet e akhiretit, po gjithashtu dhe në qështjet që janë mubaha, të lejurat kësoj bote, thotë është një gjë rëtë cilës, do thotë, në kanë thirë, edhe do thotë, në kanë nëzit feja islame. Më ka thëbët e fi hadithë e buarejrët e anna Rasulallahi sallasëm kal Wallahu fi auni l'abdi ma kane l'abdu fi auni e khih. Thëtë pa është saksuar për në hadithën e buarejrës se pejgamberi sallasëm ka thonë Allahu e ndihman robën e ti për ashtë sa aje ndihman vlahën e ti. Pra sa ma shumë që ndihman vlahën tën, ashtë ma shumë Allah subhanët e ndihman ty. Dhe do thon në fund do prenson kur thot bashabe ka bein asabi hipe jason në fund këtij hadithi pra i ka lidh me zgishtave të tij pra i kanë ngërshëtuar Ibn Hajar Allahu më shëroft thot se prej kësaj përfitohet që ai i cili dëshiron që të ekzagjerohet sa i përket shpjegimit dhe sqarimit të fjalëve të tij atë nuk ka të keqë thot se këto fjalë do thot me shpjegu atë që bëton më thonë edhe përmes gjesteve, përmes sjelljeve të ti
mënyrë thotë që këto të kenë efekt më të madh, të kenë efekt më të madh dhe ndikim më të madh në zemrat e njerëzve. Pastaj autori vazhdon dhe thotë: Allahu mëshiroft, pra i bën të mi, Allahu mëshiroft, thotë: وقوله صلى الله عليه وسلم وقوله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد. فجلاشتو أهل السنة اي بسوين إذا فيالة پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسوين بنشم إذا بونوين إزباتوين تو فيال پیغمبر صلى الله عليه وسلم فيالة تدرغوارت صلى الله عليه وسلم قطت شامبلي بسمتاربه sa i përket dashurisë mes tyre, sa i përket mëshirës e ndërsjellë, sa i përket ndjenjave të ndërsjellë, është sigur se shembulli i një trupit e vetëm. Nëse një pjesë e trupit ankon, pra ka dhimbje, atëherë thotë i gjithë trupi lëngon, pra i gjithë trupi ka dhimbje. Edhe do thotë të da'a lehu sa'iru al-jasad bil humma wa sahar. I gjithë trupi pa ka ethe edhe pa gjumësi. Pra kjo është prej, si që dim, prej parimeve madhështore të fesë islame është dashuria për hirtë Allahot. Me dashtë jetër për hirtë Allahot. Pra këtë arsio e këto për jasë abat fitë e vaddim. Pra raporti besimtarve në mes tyre sa i përket dashurisë mes tyre. Dhe pe jamerit, sonë, si që ka thonë, hadithin që transmetohet dhe Bukhari dhe Muslimi, thalathun men kun në fihi, vajgjët e bihin në halavët e liman. Kush i ka tri tipare, tri karakteristika, do të shijaj, do të ndjej e mbëlsin e imanit. E njëkuna Allahu wa Rasuluhu e habbe i lehi mima siwahuma, që Allahu dhe i dërguar ti të jenë më dashur për të, se sa tjerët. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, dhe ta doj njeriun tjetrin vetëm për hir të Allahut. Wa an yakraha an ya'uda fi al-kufr kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, dhe ta urrej që të kthehet në kufër, ashtu siç e urrejn që të hedhet në zjarr. Pra për jason po thot fitavadim raporti mes besimtarëve sa i përket dashurisë mes tyre, pra për qëllim është dashuria fetare, pra dashuria për hirtë Allah, pa të rahumihim edhe mshirës e ndërsjel, pa që me ba rahmet, me ka një dhimshë, me mshiru tjetërin, ashtu si që i ka përshu Allah subhanahu taala besimtarë që ka thonë rahama u bejnë hum, pa sahabet, sa të ata jenë mshirëshëm mes tyre, mes njëri tjetërin, ose për njëri tjetërin, pa saj po vazhdo për jasën, pa të ta atufihim edhe saj përket ndjenjave të ndërsjelë, po që ti me pas ndjenja dhe mshuri ndaj tjetrit, po sa i përket dobive, sa i përket interesave, sa i përket që, do më thonë, ata kërkojnë streh edhe mbrojtje të njëni tjetri, po kthehen të njëni tjetri, tregojnë but me njëni tjetri, po këtë kjo, kjo raport i ndërsjellë mes muslimanëve është sikur se shembulli një trupit të vetëm. Nëse një pjesë e trupit ankon, ka dhimbje, atëherë, të gjitha pjesët e trupit të thrasin njëra tjetrën. Edhe do thot ndjen ethe edhe pa gjumësi. Po të gjitha pjesët e trupit pra kanë dhimbje. Për shkak se një pjesë e trupit pra ka pas ose ka përjetu një dhimbje të caktuar. Atë këtë pjesët e tjera trupit të regon dhëmshme, po kanë dhëmshëri me atë pjesë trupit. Edhe po dhëtë prej nësëm të daa, pra sikur ato po e thrasin njërë e tjetërën. E janë që edhe ne të abartim këtë dhimbje. Të abartim këtë dhimbje ashtu si që po e përjeton ajo pjeset saktuar e trupit. Madje e janë që edhe ne po të jemi të barabart në ballafaqime dhe përballimin e kësoj dhimbje. Të thotë, kështu duhet të jetë gjendja besimtarëve ose raporti besimtarëve mes tyre. Do të thotë kur ata i marrin përmbi veten e tyre, do thotë e pranojnë këtë dhimbje, të cilën po e përjeton vëllai i tyre, edhe e mundohen me qenë të barabartë në përjetimin edhe ballafaqimin e madhimbje,
Atër, qësh po të përmesom i gjithë trupi, ka ethe, pra humma është për qëllim, temperatura lartë, ethe, zjarmi, edhe pa gjumësi, po nuk për qëllim është sahar, pra qëllimi është pa gjumësia gjatë natës, po nuk e zënë gjumë natën. Kështu pra duhet jetë raporti mes besimtarve, Allah përmisoft raportin mes neve. Pra ata besimtarët marrin pjesë në dhimbjet, pra në shpresat edhe dhimbjet po i ndajnë mes vete e mshirojnë njëri tjetrin nëse dikush ka nevojë për diçka ata më herë mundohen me plotësu nevojën e tyre pra ata tregojnë dhëmshëm do thonë raport me tjert për i besimtarëve po tregojnë butësi tregojnë dhëmshuri e kështu më radhë e dojnë njëri tjetrin vade nëse ndonjëri për tyre pra vren e zemrën e ti që ka ndo një diçka prej urrëties për vllahën e ti atëherë mundohet ose në përgjithësi për vëllezërit musliman mundohet më njëherë me e largu për i zemrës e ti po mundohet me e largu mos me lonë me zonë vendaj edhe këta e bën duke ja kujtuar vetës pra anët e mira dhe pozitive të mira që i ka vllai ti deri sa ti largohet kjo urrëti pra kështu është kështu duhet tjetë raporti, ose kështu është duhet tjetë shembulli i besimtare me styre, sikur se një trupi vetëm. Edhe nëse pjesa me e vogël i trupit, maja një gishti, për shumë, gishti të vogël, molza, pra maja ti, dhe hëndë, ka dhimbje. Atër ketë pjesë të tjera trupit, dhe hëndë, qysh e shpjegu më lartë, e prijetojnë, ose dhe hëndë e marim përsi për që e më u balafaqu me këtë dhimbje. Ose nëse për shkak njëri ka dhimbje në vesh, atëherë gjithë trupi ka dhimbje. Ose nëse i dham syrë, atëherë gjithë trupi ka dhimbje kështu më radh. Po këtë shembull që po sjell pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është shembull i cili po na parafyturon kuptimin e domethënien, edhe po na parafron në mënyrën më të mirë dhe më do thotë plot se si duhet të jetë raporti edhe shembulli mes besimtarëve. Po kështu do të jetë raport edhe shembulli mes tyre. Prandaj, mirë po, do të adim pra se për cilët besimtar është fjallëm. Pse do thotë ne këtë ko nuk e kemë kësillaj raporti mes vete. Pse do thotë na mungën kjo. Këse fjallëja për nësën ku për thotë me thellul minine, shembulli besimtarve, po për qëllim e shembulli i besimtarëve me iman të plot, dërsa ata cilët kanë iman të mangët, atëherë ata nuk e kanë arritë ose nuk mund të arrijnë këtë nivel. Nëse ata cilët kanë iman të mangët, imani ty në është i pakt, i mangët pra, nuk është i plot, atëherë ka mundësi që kjo dhe me pasur rejtje për vëllohën e ti besimtarë. Madje Allah në arrojtë, ka mundësi që ai të thot edhe të mundohet me dëmtu vëllohën e ti besimtarë e kështu më radhë. Mirë po besimtari, i cili ka imanin e plot, atër shembulli i tij është i përshkruar në këtë hadith. Pasaj për këtë dashuris, mëshires, edhe ndjenjave dhe mëshuris që e ka në raport me pjesën tjetër dhe muslimanëve është sikur se shembulli i trupit vetëm. Ka sa ta e logaritin vetën që është që janë një trupi vetëm. Dhe këto dy hadithe, pra kjo që e lezumë dhe hadithi para rëndës, dhe të regojnë se si duhet tjenë pra cilësit edhe tiparet e besimtarve. Saj përket pra që shtamë deri tash dashuris, mshires dhe mshuris, ndjenjave që duhet të kjenë për njën i tëtërën. Dhe ka orë në hadithën e Buhurejrës, prej pejgamberit sa nësëm që ka thonë el mu'min u mir'atu el mu'min. Besimtarë është pasyra për e besimtarit. El mu'min u ehu el mu'min. Dhe besimtarë është vllai besimtarit. Jakufu anhu dajatëhu vë jahutuhu min marajhi. Pa besimtari, është vlaj besimtarit, është pasyra besimtarit, është vlaj i tjetrit, i besimtarit tjetrit. Për këtë arsye, do thotë, a i mundohet që me erujt besimtarin, vlajnë e ti besimtar, që mos mi humba ti pasuria, ose ndo një gjë që është e ti. Po gjithashtu, do thonë, a i thotë për njësën, e rëthan nga të gjitha anët. Po qëllim është eruan nga të gjitha anët. E ruan sa i përket pasurisë, sa i përket nderit, sa i përket jetës, e kështu më radhë. Po ashtu, transmetuat e Budaudi, dhe të tirë midhiju,
që pejgamberi më ka thënë inna ahadakum mir'atu akhihi, se cili prej jush është pasyre e vllati, faman ra'a bihi adhan falyumithu anhu, pra ndaj thot kushdo që e sheh të vllajit tij ndonjë të keqe le ta largoj, sigurisht se njeriu kur e shikon veten pasyrë dhe sheh do thon ndonjë papastërti në fytyrën e tij, atëherë e largon. Kështu do të jetë pra gjendja besimtare mes tyre. Prandaj në këto dy hadithe ka argument që besimtarin duhet ta gëzoj atë që e gëzon vllain e tij besimtar. Si dhe duhet të ndihet keq për atë gjë që e bën muni keq vllain e tij besimtar, ose ndaj asaj gjë që e bën muni keq vllain e tij besimtar. Por kjo duhet muni keq për asaj gjë që vllai i tij ndihet keq ose lëndohet, edhe kjo duhet mu lëndu. Edhe do thot ashtu siç ja don vetes ti të hajrën do të më don vllai i tij besimtar. Kjo tregon ose është dëshmi i prov a që e kak do thot këtë dashuri ose do thot këtë raport me vëllezërit e tij musliman të tregon për do thot për pastërtinë e zemrës së tij. Tregon që zemra e tij është e pastër e shëndosh. Por selamet është e pastër e dlirë e kulluar, që është thënë në fillim dersit prej urrejtjes, prej mashtrimit, qëllimit kesh nda i vlezrët i muslimon pe hasedit, zilis, armiqësis, e kështu më ratë. Të dhe ashtu këto hadithe nga të regojnë që pe cilësive të besimtarëve që ata do t'jen të unifikuar, do t'jen të bashkuar, do t'a ndihmojnë, t'a përkrahin një anë i tjetërin. Kuptohet, jo në gjëra, cilat ka me kate dhe në gjëra që janë të urryra. Imam Nevi, Allah më shërë, thotë, hedhi il e hadith, sari hatun, fi ta'limi hukuki il muslimin, ba'dihim ala ba'd, wa hathihim ala tarahumi, wal mulatafati wa ta'adudi, fi ghejri ithmin wala mekru. Dhe në këto hadithë, të regojnë qartës, pa njërë qartë nga të regojnë, se dohet të respektohen, dohet të madhrohen drejtët e muslimanve që i kanë ndaj njëri tjetërit. Se dhe këto hadithë, pra, nga të regojnë njërë qartë, nga nëzisin, që na duhet jemi të mëshirshëm me njëri tjetrin, duhet jemi të butë, të dhëmshëm me njëri tjetrin, ta përkrojmë dhe ta ndihmojmë njëri tjetrin, kuptohet jo në mëkate dhe në gjëra të horryra. Wa fihi jawazu at-tashbih wa darb al-amthal li taqrib al-maani ila al-afham. Sot gjithashtu këto hadithe na tregojnë që lejohet që me bë përngjasime edhe me sjell shembull krahasime në mënyrë që njerëzit më ofrojnë kuptime të domethënia do thot që ata mi kuptu edhe do thot mi kuptu edhe mi perceptu ato më lehtë. Po përmes shembujve, përmes përqasjeve dhe krahasimeve të ndryshme. Dhe këto do thot përfundojnë edhe shpjegimi këtyre fjalëve të autorit, Allah më shëroft, e inshallah në dersën arshëm do t'i shpjegojmë edhe fjalët e tjera ku autori flet për gjithashtu për disa virtyte edhe tipare veçorite që i kanë Ehlu Suneti që thotë më jëmuru në bisamri ndë lëmela o shukri ndë rëkha, pa Ehlu Suneti urnojnë edhe porosisin që do të më të regu duru shumë gjatë fatkisive dhe të jemë mirë njës falendërus në mirëqenje. E kështu më radhe ish Allah për këto do të flasim në dersin ashëm Allahu alem. O sallallahu ala nëbina Muhammedu ala alihi wa sahbihi e gjmejnë.